Katastrofa natyrore. Forcat e frikshme të natyrës, që thyin çelikun, çajin betonin dhe coptojnë trupat njerëzor. Përmbytje masive, oqeane të tërbuara, lumenj lave përvëlluese. Bukuria e natyrës mund të zhduket në çast, duke krijuar disa nga ngjarjet më të tmerrshme të regjistruara ndonjëherë në historinë e njerëzimit. Emra si Vezuvi, Galvestoni e madje edhe uragani Diana janë kujtime tragjike të një force të shfrenuar që lëshohet pa paralajmërim. Force shkatrimtare të cilat mund të kapin edhe më të kujdesshmit pa mendje, duke i zhdukur nga faqja e dhëut. Këto spektakle të përbindshme janë njëkohësisht sa magjepsëse, aq edhe tmerruese. Pasojat e tyre janë të pakrahasueshme me asgjë tjetër. Tani, duke përdorur imazhe filmike të restauruara dhe fotografi me rezolucion të lartë, mund të hyjmë më në thellësi të kësaj çmendurie për të eksploruar çfarë ju ndodh qyteteve, fshatrave dhe njerëzve kur nëna natyrë vendos të çlirojë tërbimin e saj. San Francisco, Kaliforni. Qyteti i Gjirit. Kryeqendra e jetës urbane amerikane. Nga tramvajet, tekura e saj e famshme, Porta e Art, qyteti i San Franciscos ka mbërthyer imagjinatën e botës që kur u themelua më shumë se 150 vjet më parë. Por kodrat e San Franciscos janë formuar nga ngjarje të dhunshme, tërmete masive, të cilat kanë coptuar peizazhin kalifornian për 10,000 vjet. Në prillin e vitit 1906, askush nuk e dinte se një nga këto dridhje toke do të ulte në gjunjë San Franciscon. E martë, 17 prill 1906, është nata e një shfaqjeje premier në operan e qytetit. Tenori me famë Enrico Caruso po këndonte notat e fundit të Carmenit. I kënaqur me performancën e tij, Caruso dhe pjesa tjetër e operas shkojnë ta kalojnë natën në hotelin Palace. Nga shtëpitë viktoriane në Nob Hill te konservatori i luleve në parkun Golden Gate, nga rruga e tregut deri në Chinatown, qyteti është në gjumë. Vetëm pak kilometra në perëndim, po troket një minë me sahat. Çarja tektonike e San Andreas, në orën 5:12 të mëngjesit, 19 minuta para lindjes së diellit, më 18 prill, dritaret e hotelit të Caruzos nisën të dridhen. San Francisco shtrihet në cep të një gadishulli, rrethuar nga gjiri i San Franciscos në njërën anë dhe oqeani i madh paqësor në tjetrin. Kur eksploruesi spanjoll Don Gaspar de Portola mbërriti këtu në vitin 1769, ai gjeti 5 fshatra të bënuar nga pjestarët të fisit indian Yuluma. Eksploruesit spanjoll dhe quajtën vend banimin Herba Buena dhe themeluan një mision në vitin 1776. U deshën vetëm dy breza që popullësia indigjene të zhdukej.
Qyteti u bë pjesë e Meksikës pas luftës meksikane për pavarësi në vitin 1821 dhe kapiteni John Slotty merr qytetin e emër të Shteteve të Bashkuara në vitin 1846 gjatë luftës mes Meksikës dhe Amerikës. Ndonëse qyteti ka qenë gjithnjë i famshëm për peizazhin e bukur dhe motin e butë, nuk ishin këto shkaqet përse ai mori një zgjerim të madh në gjysmën e dytë të shekullit të 19. Ngritja e San Franciscos mund të përmbledhet me një fjalë të vetme: Arin. Ethet e arit kalifornian sollën një turm me aventurier, njerëz me dëshira të kota, sipërmarrës dhe mashtrues në qytet. Entrepreneurs and con artists to the city. Popullësia e qytetit kërceu nga 1000 në vitin 1848 në 25000 nga fundi 1849-s. Këta njerëz u njohën si 49-t, sipas vitit kur erdhi shumica e tyre në Kaliforni. Më 9 shtator 1850, Kongresi votoi dhe e shpalli Kalifornin, shtetin e 31-të. Me lindjen e diellit, më 18 prill 1906, banorët e San Franciscos kishin shumë arsye të besonin se qyteti i tyre po lulëzonte. Popullësia e qytetit ishte rritur në rreth 400000. I kishte mbijetuar ulje ngritjeve të etheve të arit. I kishte mbijetuar epidemisë së parë të murtajës në Amerikën e Veriut. San Francisco shpejt po kthehej në një qytet kozmopolitan të klasit botëror. Por çfarë zgjimi shkroi tenori Enrico Caruso? U zgjova rreth orës 5 të mëngjesit, sepse ndjeva krevatin që po tundej, sikur t'isha në një anije në oqean. U ngrita dhe shkova te dritarja, ku pash ndërtesat që po shembeshin, copat e mëdha të banesave që binin poshtë, dhe nga rruga poshtë dëgjoja thirrjet e ulërimat e burrave, grave dhe fëmijëve. William Jamesi, filozof dhe vllai i shkrimtarit Henry James, është në Stanford, disa kilometra më në jug të San Franciscos. Ai e përshkruan tërmetin si një forcë që shkundi dhomën, ashtu si shkund një qen gjahu pranë e tij. Heshtja që pasoi u mbush shpejt me mërmërimet e njerëzve që dolën në rrugë me pijama për të parë dëmet. Assess the horrific damage. May 31, 1889. Shirat e rëmbyer kanë ditë që bie në Pennsylvania. 30000 banorët e Johnstownit vazhdojnë jetën e tyre të përditshme. Qytetja e tyre është një ndër qendrat kryesore të vendit në prodhimin e çelikut. Lumi Konmagu i vogël rrjedhi i qetë pranë qytetit të Johnstownit, pa dhënë asnjë shenjë rreziku. Por 19 kilometra lart, diga e vjetër South Fork, 285 metra i gjatë dhe 22 metra i lartë, nisë të rrjedhë. Pas digës, gjendet liçeni i Konemog, në pronësi të klubit të gjuetarëve dhe peshkatarëve pasanik. South Fork Fishing and Hunting Club. Një resort për miliarderët e epokës si Andrew Carnegie dhe Andrew Mellon. Është kandityre i lojrave. Edhe pse ata mund të jenë gjeni në ngritjen e bizneseve, mirëmbajtja e digës që mbron liçenin e tyre të dashur nuk bën pjesë në listën e prioriteteve. Kombinimi i shirave të rëmbyer me mungesën e mirëmbajtjes e quan digën deri në pikën ku nuk mbante më. Në orën 3:10 të pasdites
së 31 majit 1889. Diga South Fork u qa. 20 milion ton ujë vërshuan nga liqeni. Përmbytja pushtoi me shpejtësi shtratin e Luginës, duke marrë me vete gur dhe gjithçka gjeti, bashkë me fshatrat e vegjël që i dolën përpara. 57 minuta pas shkatrimit të digës, një mur uji 18 metra i lartë mbri në Johnstown. Banorët nuk janë lajmëruar. Familjet të tëra merren nga uji bashkë me shtëpitë e tyre. Asnjë ndërtesë, qoftë prej druri, tulle apo guri, nuk i reziston dot goditjes së drejtë për drejtë nga përmbytja. Por shkatrimi nuk mbaron me kaq. Teksa vale e pare humbet forcën, uji nis të rikthehet drejt digës, duke goditur Johnstownin për herë të dytë. Por këtë radhë në drejtim të kundërt. Në kohën që lajmet për katastrofën nisin të përhapen, organizata e sapo formuar e Clara Burtonit, kryqi i kuq, nxiton në vend ngjarje. Ata gjejnë 10 kilometra katror të qytetit të rrafshuara. Disa nga mbetjet janë aq të vështira për t'u hequr, saqë nevojitet përdorimi strofa natyrore, forcat e frikshme të natyrës, që thyejnë çelikun, çajnë betonin dhe coptojnë trupat njerëzor. Përmbytje masive, oqeane të tërbuara, lumenj lave përvëlluese. Bukuria e natyrës mund të zhduket në çast, duke krijuar disa nga ngjarjet më të tmerrshme të regjistruara ndonjëherë në historinë e njerëzimit. Emra si Vezuvi, Galvestoni e madje edhe uragani Idiana janë kujtime tragjike të një force të shfrenuar që lëshohet pa paralajmërim. Force shkatrimtare të cilat mund të kapin edhe më të kujdesshmit pa mendje, duke i zhdukur nga faqja e dheut. Këto spektakle të përbindshme janë njëkohësisht sa magjepsëse, aq edhe tmerruese. Pasojat e tyre një stuhie të përbindshme në jug lindje të Kubës, dhe ajo po udhëton drejt Galvestonit, Texas. E vendosur mes brigjeve të Texasit, gjendet një tjetër qytet shumë i famshëm në Shtetet e Bashkuara, Galvestoni. Qyteza historike shtrihet mbi dy ishuj në gjirin e Meksikës, rreth 80 kilometra në juglindje të Houstonit, njihet si këndi i lojrave të jugut. Dhe me të drejtë, Galvestoni ka plazhe të gjata dhe ujërat e ngrohta të Golf Streamit. Por Galvestoni ka dhe diçka tjetër që të tërheq syrin, diçka që tregon për tragjeditë të shkuarës, ndërkohë që na jep shpresa për të ardhmen. Më shumë se një shekull më parë, kjo prit detare masive, 5 metra e lartë dhe 16 kilometra e gjatë, u ndërtua në Galveston. Një provë e qartë e vendosmërisë së banorëve të ishullit për të vazhduar të jetonin në këtë vend, pavarësisht shkatrimit të shkaktuar nga dallgët që dikur e kishin gëlltitur Galvestonin. Tani dallgët nuk do t'i largonin më ata. Ideja e pritës detare apo një sistemi pengues ishte diskutuar para 8 shtatorit 1900, por deri në atë çast ishin gjetur gjithnjë justifikime për të mos e ndërtuar. Pavarësisht se Galvestoni ishte porti më i madh i thellë në Shtetet e Bashkuara, tani 38.000 banorët do të përballen me pasojat e kësaj neglizhence. Banorët e Galvestonit kanë parë shumë stuhi, edhe më parë. Prandaj në fillim të shtatorit të vitit 1900, askush nuk u alarmua kur drejtoria e motit nisi të dërgonte paralajmërime për formimin e një stuhie tropikale pranë Kubës. Por në orët e para të mëngjesit të 8 shtatorit, banorët u zgjuan teksa erërat me shpejtësi 192 km në orë u lërinin mbi shtëpitë e tyre. Kur pan nga dritaret në vend të rrugëve që ishin mësuar të shihnin, ata pan një mas ujë 1 metër të lartë. Më pas ishulli u përmbyt nga një mas ujore rreth 5 metra e lartë. Qyteti u rrafshua. The city is leveled.